Vi zatimet të tila dikur bënin me Albin Kurtin, e tani me të njëjtin mjet po e ironizojnë atë. Aktivistët e Partisë Socialdemokrate të martën e mesditë vizatuan fytyrën e liderit të vetëvendosjes në kontejnerët e Brllogut pranë katedrales Nën Tereza në Prishtinë. Nën simbolin e riciklimit, për këta Kurti është i njëjti njeri, por po prezentohet sikur i ri. Riciklimi mbeturinave është ekonomizim dhe ruan ambientin. Mirë po riciklimi i politikës dhe i politikanëve është ruajtje gjendjes së vjetër, e cila sot na shpërfaqet si ndryshim. Këto thanë që zgjodhen të parin e partisë që dikur i takonin pasi që ky pritet të jetë udhëheqës i qeverisë së ardhshme. Pushteti Nordi është vetëndosja, edhe ajo na del si partia cila po thirret në ndryshimin e saj. Po dojmë sa do pak me aktivitetet tona që të tregojmë që edhe kjo parti si parti tjera po përfundojnë në ciklin e njëjtë i cili nuk na ka prur zhvillim. Veç akuzave se në listë të vetëvendosjes ka njerëz të korruptuar, këta thanë se ideologjia politike e tyre është erdoganiste e leniniste.